Mirëmbrëma, është edicioni qendror i lajmeve në News24 në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, së bashku me kolegen Ola Bruko ju njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Kuvendi miraton me 89 vota pro dhe 17 kundër paketën anti-KÇK. Kryeministri Rama akuzon presidentin dhe opozitën e vendit se janë ata që u dalin në krah gjyqtarëve të shënjestruar nga anti-KÇK-ja, pasi siç tha ai duan të lirojnë kriminalët nga burgu. Sipas Ramës, Meta po kalon momentin o sot o kurrë. Presidenti Meta komentoi takimin e dieshëm që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara pati me ministren e drejtësisë, duke deklaruar se disa ndërkombëtarë mbështesin tinëzisht kapjen e drejtësisë. Ai sërish e quajti gjonajn falsifikatore. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha sot se ka dëgjuar prej krerëve të diplomacisë së 4 vendeve të Bashkimit Evropian se presidenti Meta lobon kundër hapjes së negociatave të Shqipërisë me BE-n. Këshilli i lartë gjyqësor i dërgon për shqyrtim dhe dekretim emrat e Sokol Sadushit, Ilir Pandës dhe Ervin Pupes si kandidat për antar të gjykatës së lartë. Vetingu ka çuar në kolaps këtë hallk me rëndësi në sistemin e drejtësisë shqiptare pas dorëheqjes dhe mbetjes në veting të disa antarëve. Botuesi Henry Çili në një konferencë për shtyp në Tiranë rrëzoi akuzat e prokurorisë. Ai deklaroi se s'ka takuar asnjë gjyqtar për të ndikuar në çështje që studio e tij ligjore kishte marrë përsipër të zgjidhte. Çili tha se nuk ishte viktime ndonjë procesi politik, por e një drejtësie skandaloze dhe të pavetuar. Mësimi në shkollën Janaj Kilica në Fier i nisi sot mes shqetësimit dhe ankthit të nxënësve dhe prindërve për atë çfarë ndodhi një ditë më parë. Policia proceton 2 nxënës për ngjarjen e rëndë. Në më pak se 24 orë rritet me 41 numri i viktimave në Itali nga koronavirusi, duke quar në total 148 të vdekur dhe mbi 3.000 të prekur. Greqia raporton 31 të vdekur, ndërsa në Shqipëri nuk ka ende asnjë rast i infektuar me COVID-19. Policia e Tiranës ka zbuluar një laborator që shërbente për falsifikimin e dokumenteve dhe mjeteve të identifikimit për të ndihmuar kalimin e paligjshëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Vjen në pranga 12 persona. Mediat greke shkruajnë se 1000 oficer turq të armatosur janë nisur drejt pikës kufitare në Evros për të nxitur kalimin e refugjatëve në tokën greke. Ndërkaq, media ndërkombëtare tregon pamje të refugjatëve që qëllohen me Shkopin nga rojet bregdetare për të mos zbritur në tokë. Do të vijmë tani më gjerësisht. Kuvendi miraton me 89 vota pro dhe 17 kundër paketën anti-KÇK. Kryeministri Rama akuzoi presidentin dhe opozitën e vendit se janë ata që ju dalin në krah gjyqtarëve të shënjestruar nga anti-KÇK-ja, pasi siç tha ai, duan të lirojnë kriminalët nga burgu. Sipas Ramës, Meta po kalon momente shumë të vështira. Nga foltorja e parlamentit, kryeministri Edi Rama me tone të ashpra sulmoi presidentin e Republikës dhe opozitën, të cilët sipas tij mbrojnë kriminalët e gjykatësit e korruptuar që janë pjesë e KÇK-s. Si ka mundësi që pikërisht kur shfaqet më e qartë vija e kuqe mes shtetit dhe krimit organizuar, ngrihet një koalicion kaq i larmishëm mes segmentesh dhe protagonistësh që vijnë nga gjitha rrugët e jetës publike, nga mediat tek i ashtu quajturi president i Republikës, nga opozitat deri tek avokati i popullit, për t'i qarë hallin këtyre të shkretëve që kanë vrarë. Këtë radhë shefi ekzekutivit e përmendi me emër kreun e shtetit Ilir Meta, që siç tha po jeton në momentin më të vështirë. Ilir Meta ka të gjitha arsyet që sot jetoj si një moment o sot kur. Sepse sot vija ndarse mes shkuarës dhe të ardhmes po bëhet gjithmonë e pa fshishme me gomën e pazareve politike kur vjen puna tek drejtësia. Rama nuk nguroi të thëmbonte presidentin për faktin që në protestën e 2 marsit u shfaq me flamurin amerikan. Ka marrë përsipër t'i kthejë të gjithë nga Gjermania, nga Italia, nga Anglia, nga Amerika, dhe trimari fatet në dorë duke puthur pa leje flamurin amerikan. E kur përmend protestën e presidentit, Mironi Rama e vlerësoi Partinë Demokratike si garnitur të saj. Në këtë pikë, respekte që e latë PD-n, se do ishit bërë pjesë e servisit figurantëve për manifestimet
Kryeministri është i bindur në nevojën për miratimin e paketës ligjore anti-KQK, pasi për të gjykatësit e prokurorët e korruptuar po abuzojnë skajshëm me drejtësinë. Gjykatësit e prokurorët e korruptuar nuk janë më garanci, siç kanë qenë për 30 vjetë, po janë dhe do t'jenë çdo ditë më shumë në hallin e tyre, sepse sot është marrë një vendim solemn dhe ekstrem nga kjo qeveri dhe nga kjo shumicë për t'i dhënë një dërm përfundimtare e krimit organizuar. Rama tha se mazhoranca do miratoj çdo reformë të domosdoshme e pas kësaj do fitoj një mandat të tretë në vitin 2021. Ama mos u ankoni kur vjen puna e zgjedhjeve, pse jemi aq përpara, edhe thoni ndaloni tani, do ulemi, do bëjmë një marrëveshje se ju keni ikë shumë larg. Mos u ankoni nga kjo. Dakor? Presidenti Meta komentoi takimin e dieshëm që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara pati me ministren e drejtësisë, duke deklaruar se disa ndërkombëtarë mbështesin tinëzisht kapjen e drejtësisë. Ai sërish e quajti gjonajn falsifikatore. Këto deklarata presidenti bëri gjatë takimit me homologun bullgar, nga i cili mori mbështetje për rrugtimin evropian. Akuzave që kryeministri adresoi ndaj presidentit nga foltorja e parlamentit morën përgjigje ironike nga Ilir Meta nga Pallati i Brigadave, ku takonte homologun bullgar. Ai i cilësoi kryeministrin si gruaja e Bilalit, ndërsa referuar mbështetjes publike që ministra Gjona i mori nga ambasada amerikane për reformën në drejtësi, deklaroi se nuk ndalon askënd të arreshtohet në krah të falsifikatorëve të denoncuar në prokurori. Me një zonjë nderuar si gruaja e Bilalit, që njohin gjithë shqiptarët edhe nuk është serioze kjo, që ministra vazhdon të jetë krenare për t'i mbaj leksione prokurorisë, ndërkohë që s'ka si kompetencë për se takon prokurorisë, dhe i vetmi detyrim është të shkojë përgjigje te prokuroria nëse ky institucion është i panshëm. Unë nuk ndaloj askënd të arreshtohet në krahun e grupit falsifikator, kushdo qoftë, brenda dhe jashtë vendit. Më vjen keq për të gjithë ata të cilët nuk kanë kontribuar me integritet dhe përkushtim në respekt të kushtetutës së Shqipërisë, por për fat keq kanë mbështetur, diku hapur, diku tinëzisht, në kundërshtim me kushtetutën e popullit shqiptar dhe të Republikës së Shqipërisë, kapjen e këtij sistemi. Deklaratat e Metës u bën gjatë pyetjes së gazetarëve teksa takoi presidentin bullgar, i cili konfirmoi mbështetjen ndaj Shqipërisë për rrugtimin e saj në Bashkimin Evropian. Kemi mbështetje të fortë të Bullgarisë për rrugën evropiane të Shqipërisë. Bullgaria mendon se Shqipëria është gati për rrugtimin në BE. Raporti fundit i KE thekson përparimin e Shqipërisë në çështje të rëndësishme si sundimi i ligjit, reforma në administratën publike dhe lufta kundër krimit të organizuar. Dy presidentët u pyetën dhe për sa i përket krizës së refugjatëve mes Greqisë dhe Turqisë, ku të dy kërkuan një angazhim më të madh të Bashkimit Evropian dhe NATO-s për mbrojtjen e kufive dhe intensifikimin e dialogut për dhënien fund të krizës siriane. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Bashaj është përgjigjur me një videomontazh kryeministrit Edi Rama që gjatë fjalës së tij në kuvend e cilësoi anti-KQK-n si fytyrën e qeverisë dhe opozitën si kundërshtaren e hapur të saj. Përmes një video të postuar në Facebook krah çdo fjali të Ramës, Basha ka publikuar pamje të socialistëve të kapur nga ligji i dekriminalizimit që nga Mark Froku, Elvis Roshje, mëtej edhe ish ministri Sajmir Tahiri. Kur mashtron e gënjen gjithkohën, harron kur ke thënë për herë të fundit të vërtetën. Kjo i ndodhe Edi Ramës sa herë që flet, shkruan bashkangjitur videos. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla deklaroi në kuvend se presidenti Meta po lobon kundër hapjes së negociatave. Balla tha se në takimin që zhvilloi me krerët e diplomacisë së 4 vendeve të Bashkimit Evropian, ka dëgjuar prej tyre qëndrimin kundër hapjes së negociatave për Shqipërinë, të shprehur nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Kishim mundësinë dje pasdite të zhvillonim një takim me krerët e diplomacisë së 4 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Por t'ju them të drejtën, bashkë me kolegët e opozitës parlamentare jemi ndjerë disi të trishtuar nga qasja që presidenti i Republikës një orë përpara takimit me ne kishte pasur me 4 krerët e diplomacisë së 4 vendeve përkatëse. 4 ministra që kishin dalë nga një takim, a thua
kishin takuar presidentin e një vendi kundërshtar me Shqipërinë, jo presidentin e Shqipërisë. Një president që nga fillimi deri në fund kish hedhur vrerë mbi Shqipërinë. Unë e kuptoj strategjinë politike të gjithkujt, por besoj që mbi të gjitha në qasjen dhe në aktivitetin ton politik duhet kemi qasje duke shprehur vlerësim, dashuri për vendin ton. Nuk duhet zgjatë më tej se të filloj dhe të sqaroj këtu se si me lloj-lloj letrash drejtuar president apo kryeministra të vendeve të anëtarë të Bashkimit Evropian. Prej disa ditësh Ilir Meta bashkë me ndonjë faktor tjetër të opozitës e më vjen keq këtu se si përfundoi Partia Demokratike të jetë shtojtë e Ilir Metës, ka një përpjekje për të dëmtuar sadopak vlerësimin që dha Komisioni Evropian të hënën e që ne me zit shpresim e jemi besim plot që në 26, 27, 28 mars në ato 3 ditë një pasnjëshme të Këshillit Evropian ne të marrim një lajm pozitiv. Ministrat e jashtëm të vendeve baltike dhe Polonisë kërkuan fillimin e menjëhershëm të bisedimeve të Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Gjatë një konferencë për shtyp në Tiranë, ata thanë se mosçelja e negociatave nuk ishte veprim i zgjuar. Polonia, Letonia, Lituania dhe Estonia mbështesin hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Caka i zhvilloi një mëngjes pune me homologët nga vendet baltike dhe Polonia, të cilët aktualisht janë në mes të një turi në Ballkanin Perëndimor. Një zëri ministrat e jashtëm të Balltikut dhe Polonisë kërkuan fillimin e menjëhershëm të bisedimeve të Shqipërisë për antarësim në BE, duke thënë se mosçelja e negociatave nuk ishte një veprim i zgjuar. Mendojmë që zgjidhja më e mirë është që të pranohet Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Ne jemi të mendimit që mosçelja e negociatave nuk ishte vendimi më i zgjuar i mundshëm dhe jemi ende të mendimit që ne duhet që të hapim negociatat me këto dy vende. Mundësisht brenda këtij muaji. I bëjmë thirrje të gjithë politikanëve nga të gjithë spektrat politike për të mbërritur tek ky objektiv. Ne mendojmë që është e nevojshme që të niseni në këtë rrugë. Populli shqiptar e meriton shansin që të hapen negociatat dhe ne kemi mbështetjet pa lëkundur. Cakaj tha se raport progresi publikuar menjëherë pas metodologjisë së re ka rekomanduar për Shqipërinë çeljen e bisedimeve për antarësim në BE, bazuar në merita. Shqipëria në raportin e fundit të komisionit edhe një herë ka siguruar rekomandimin për çeljen e bisedimeve për antarësim. Dhe ky raport për herën e tretë radhazi konfirmon se Shqipëria ka bërë progres të konsiderueshëm në përmbushjen e të gjitha obligimeve të saj që kanë qenë për çeljen e negociatave, duke filluar nga fillimi i rezultateve në procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve, ngritjen e trupave të reja të gjyqësorit sipas reformës në drejtësi dhe luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ministri në detyrë Cakaj shprehu angazhimin e qeverisë për të përkthyer vlerësimin teknik të komisionit në vullnet politik të Këshillit, ndërmjet një pune të strukturuar dhe intensive. Ndërsa Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut po presin në fund të marsit një po për çeljen e negociatave, ka gjasa që kushtet për Shqipërinë të shtohen, thot këshilltari i CDU-CSU-s Hans Joachim Falenski, i cili është një nga njohësit më të mirë të gjendjes politike në Shqipëri. Sipas Deutsche Welles, gjatë një diskutimi në ambientet e parlamentit gjerman, Falenski tha se ka gjasa që Shqipërisë t'i shtohen edhe kushtet e tjera, një ose dy, përveç 9 kushteve të caktuara nga Bundestagu. Sipas Falenskit, njëri nga kushtet do të ishte luftimi i kriminalitetit të drogës, një problem që, siç tha eksperti Kristian Demokrat, është bërë shkaku kryesor për veton e Holandës ndaj çeljes së negociatave me Shqipërinë. Falenski tha se aktualisht grupi parlamentar CDU-CSU po përpiqet t'i mbush mendjen kolegëve nga Holanda që të japin po për Shqipërinë.
Këshilli i lartë gjyqësor i dërgon për shqyrtim dhe dekretim 3 emra për gjykatën e lartë presidentit Ilir Meta. Ky këshill pasi ka vlerësuar kandidaturat e paraqitura për 3 pozicionet vakante nga 3 juristë të spikatur, vendosi të miratoj emrat e Sokol Sadushit, Ilir Pandës dhe Ervin Pupës. Këta gjyqtar pritet i bashkohen gjykatës së lartë pas miratimit nga presidenti Ilir Meta, duke vendosur në rrugën e funksionimit këtë gjykatë me rëndësi, e cila pritet të shqyrtojë një stok dosjesh të konsiderueshme të grumbulluara gjatë viteve të fundit. Kjo gjykatë, pavarësisht mos funksionimit përmes këshilltarëve ligjor, ka përgatitur një volum dosjesh gati për gjykim për të çuar përpara procesin. Vettingu ka çuar në kolaps të hallk me rëndësi në sistemin e drejtësisë shqiptare pas dorëheqjes dhe mbetjes në vetting të disa anëtarëve. Votuesi Henry Qili në një konferencë për shtyp në Tiranë rrëzoi akuzat e prokurorisë. Ai deklaroi se s'ka takuar asnjë gjyqtar për të ndikuar në çështje që studio e tij ligjore kishte marrë përsipër të zgjidhte. Qili tha se nuk ishte viktime ndonjë procesi politik, por e një drejtësie skandaloze dhe të pavetuar. I vënë në qendër të ciklonit pas arrestimit si i dyshuar për 6 vepra penale. Pas lirimit nga gjykata, analisti dhe botuesi Henry Qili zgjodhi të sqaronte publikisht akuzat. Ai mohoi të ketë ndërhyrë në sistemin e drejtësisë për lirimin e ndonjë të dënuari, por tha se nisur nga fakti se është aksioner i një studioje ligjore. Avokatët e tij po trajtonin çështjet e 2 të dënuarve për krime të rënda. Ndryshe nga sa pretendon prokuroria, botuesi Qili tha se nuk ekziston asnjë takim mes tij dhe ndonjë zyrtari të lartë drejtësie. Në lidhje me këto 2 çështje, për cilat pretendohet se kam kryer shkelje ligjore, nuk kam takuar asnjë gjykatës, asnjë përfaqësues të sistemit të lartë drejtësisë, as unë dhe as avokatët e mi të studios ligjore. Po ashtu në jetën time asnjëherë nuk kam takuar asnjë gjykatës apo funksionar të drejtësisë për të ndikuar për vendime të ardhshme gjyqësore. Për Henry Qilin, akuzat ndaj tij janë produkti një drejtësie skandaloze që nuk funksionon, e kjo duhet të jetë një këmbane alarmi për vendin. Mendoj se kemi të bëjmë me cilësinë skandaloze të sistemit drejtësisë së vjetër në Shqipëri, gjykatësit që dhanë masën e parë të arrestit dhe prokurori janë ende të pavetuar, pa futur në procesin e vettingut. Mendoj se kemi të bëjmë pra me cilësi skandaloze të këtij sistemi, me një protagonizëm të smur lokal të segmenteve të drejtësisë. Si e tillë, kjo çështje nuk shërben fare për askënd si bilanc i luftës ndaj korrupsionit ose ndaj krimit. Është një proces i pakuptim, absurd, për të qenë i qëllimshëm aq më pak politikisht. Analisti i njohur hodhi por zërat se arrestimi i tij ka prapavi politike. Unë nuk mendoj se jam viktime ndonjë procesi politik. Nuk jam absolutisht i bindur që është çështje duhet interpretuar politikisht, pavarësisht se dikush ose aktor ndryshëm politik mund ta bëjnë këtë. Botuesi Henry Qili u arrestua në kuadër të operacionit me Zhgorani, bashkë me të paktën 30 persona të tjerë të dyshuar për vepra të ndryshme penale, por 48 orë më vonë u lirua nga gjykata në masën e detyrimit për paraqitje. Dy nxënës janë proceduar nga policia për ngjarjen e së mërkurës në shkollën e mesme Janaj Kilica në Fier. 2 15 vjeçarët përdorën spray me lëndë gazi në ambientet e brendshme të shkollës, duke bërë që 60 nxënës të përfundonin në spital me probleme në frymëmarrje. 2 gjimnazistë deklaruan se e kishin bler online sprayn që hodhën në shkollë. Edhepse mëngjesin e kësaj të jenteje, një tjetër nxënëse është shoqëruar në mjediset e spitalit rajonal të Fierit me gjendje ankthi dhe paniku, mësimi vijoi normalisht në mjediset e shkollës mesme Janaj Kilica në qytetin e Fierit. 2 nxënës janë proceduar penalisht nga ana e bluve për shkak të situatës së krijuar një ditë më parë, ndërsa kanë deklaruar në polici se është përdorur një gaz për shpërndarjen e turmës, të cilën kanë arritur ta sigurojnë në një blerje në internet. Ndërkohë, burime pranë drejtorisë arsimore në Fier kanë bërë me dije se ndaj 2 nxënësve pritet të zbatohen edhe masat e tjera ndëshkimore, të cilat do të merren gjatë ditëve në vijim. Një 28 vjeçar punonjës në një gomisteri në zonën e Bathores në Tiranë ka humbur jetën si pasojë një aksidenti të ndodhur në punë.
Fation Leshi ishte duke punuar me një gomë të mjeteve të tonazhit të rënd, e cila ka plasur. Si pasojë e presionit të ajrit, 28 vjeçari ka marrë dëmtime të rënda dhe pavarësisht se është transportuar me urgjencë në spital, ai ka ndruar jetë gjatë rrugës. Policia ka ngritur grupin hetimor për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Gruaja që humbi jetën dje në Korçë ka rezultuar negative në testin për koronavirusin. Ministria e Shëndetësisë konfirmon se ajo ishte e prekur dhe ndërroi jetë si pasojë e gripit të tipit A. Deri tani janë kryer 50 testime për koronavirus në Shqipëri dhe të gjitha kanë rezultuar negative. Janë testuar 8 raste të reja në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, të cilat kanë rezultuar të gjitha negativ. Në total, numri i rasteve të testuar deri në këto momente ka shkuar në 50 raste të dyshuara dhe sërish janë të gjitha negativ. Në 24 orët e fundit, në total kanë hyrë 18.030 udhëtar në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe theksojmë se vazhdon survejanca e përforcuar në lidhje me monitorimin e temperaturës për të gjithë udhëtarët. Në 24 orët e fundit kundrejt 127-ës, numri i telefonatave ka arritur në 1427 thirrje, për të cilave vetëm 32 kanë historik udhëtimi dhe prezencën e infeksionit viral respirator. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjesë Sociale rekomandon të gjithë udhëtarët që vinë nga zonat e prekura me prezencë epidemike të COVID-19 apo transmetim komunitar, në momentin e kthimit të vetë karantinohen pranë ambienteve të tyre të shtëpisë. Gjithashtu rekomandon të gjithë qytetarët, të cilët kanë qenë në kontakt me persona të dyshuar apo të konfirmuar me COVID, të njoftojnë 127-ën për të marrë orientimet e duhura në drejtim të situatave shëndetësore që ato paraqesin. Rasti i Korçës ka qenë një rast kompleks, i komplikuar me edem pulmonare, testuar nga laboratori virologjisë dhe ka rezultuar grip pozitiv tipi A, ndërkohë i testuar dhe për COVID dhe rezultoi negativ. Deri në këto momente që flasim, asnjë shqiptar jashtë territorit të Shqipërisë nuk është i prekur nga COVID-19. Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj e ftuar në studion e emisionit Real Story në News24 duke folur për amnistin fiskale. Një nismë e lançuar nga qeveria deklaroi se ky projekt ligj ka si synim që të lërë pas një plagë të madhe për shoqërinë shqiptare, mënjanimin e ekonomisë informale. Anila Denaj theksoi se shteti do të marrë një rol rregullator të ekonomisë me ligje që janë të njëjta si në ato të vendeve të Bashkimit Evropian. Pak ditë pasi kryeministri Edi Rama artikuloi për herë të parë idenë e amnistisë fiskale dhe ku zbuloi vetëm pak detaje mbi mënyrën se si ajo do të funksionojë, Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ishte të mërkurën e ftuar në emisionin Real Story të gazetarit Sokol Balla për të hedhur dritë mbi këtë propozim. Është luta ndaj një betejë shumë të madhe të pafituar në asnjë vit. Informaliteti është një gangren dhe evazioni është një gangren shumë e madhe e ekonomisë shqiptare, e jetës sociale dhe e konkurrueshmërisë. Por shumë janë skeptik dhe mbi momentin se kur kjo amnisti po propozohet. Nuk do ta lidhja as pak me fushatën elektorale, me vitin zgjedhor, nuk lidhet. Lidhet me një objektiv për të filluar, siç e thatë dhe ju, siç e ka thënë Zoti Kryeministër, një vit zero për të lënë mbrapa një plagë informalitetit dhe evazionit 30 vjeçar. Ministri Denaj u ndal edhe tek procesi se si do të jetë verifikimi i burimit të ardhurave që do të vetë deklarohen, por edhe se çfarë do të ndodhë më pas. Burimi të ardhurave vërtetohet. Mund të vërtetohet. Dhe për këtë arsye, në mënyra se si do të deklarohet qoftë nga individët, të cilët do të deklarojnë këtë burim të ardhurash nga disa vite në emigracion, me deklarimin e të ardhurave në vendin ku ato do deklarojnë, ka një kryqëzim informacioni që është mesatarisht i mundshëm për të marrë. Çfarë ndodh nëse dikush vjen dhe thotë kam këto 100.000 euro dhe dua t'i fus në bankë dhe i kontrollohet burimi. Dhe nëse burimi i themi nuk merr okejin, çfarë ndodh me këto para? Që ky njeriu vjen dhe i deklaron, i sekuestrohet? Sigurisht që ai do të kalojë në analiza të tjera të realizimit të këtij informacioni dhe nëse do të vërtetohet që këto të ardhura janë nga vërtetërisht palishme, do të sekuestrohet. Ministria e Financave u pyet edhe mbi deklaratën e kryeministrit Rama, kur tha se kjo amnisti do të çohet deri në fund, me ose e pa mbështetjen e ndërkombëtarëve.
nuk e kanë shprehur opinionin e tyre në raport me këtë diskutim, sepse kjo është një diskutim shumë i freskët. Nuk kemi një draft, sigurisht që ky draft do konsultohet me ta, do diskutohet për objektivin, i cili ka nisur të diskutohet edhe më përpara. Domethënë përfaqësuesit e organizatave ndërkombëtare në Shqipëri e din këtë çështje dhe këtë objektiv prej disa muajsh. Pra e din këtë gjë, e din që ju Qendror mund bëni një. Kanë marrë dhe ftesa për të na ndihmuar në këtë proces. Dhe sigurisht kryeministri ka qenë shumë i hapur për të marrë këtë ndihmë. Pra nuk ka qenë rastit që ai e tha këtë ditë në shtëpi, pra, Jo. Nuk ka qenë rastit. Jo, kjo është një proces dhe nuk është një proces i disa ditëve. Si mund përfitojë shoqëria nga kjo gjë? Jo thjesht ekonomia, Përgjigja sipas Denaj do të jetë tek tavanet buxhetore për 3 ministrit kryesore që do të përcaktojnë objektivat e qeverisjes për rritjen e investimeve në arsim, shëndetësi dhe infrastrukturë. Amnistia fiskale nuk është një term i ri në diskursin politik dhe ekonomik të Shqipërisë. Si pari që ka hedhur idenë e faljes së të gjitha detyrimeve dhe formalizimin ose thënë më thjesht nisjen nga viti 0, ka qenë presidenti Recep Mejdani në vitin 1999. Në vitin 2011 e propozoi Berisha dhe parlamenti e ktheu në ligj. Aso kohë Edi Rama e kritikoi duke deklaruar se vetëm programi socialistëve garanton sipërmarrjen. Le të ndjekim së bashku një historik të amnistisë fiskale në Shqipëri. Amnistia fiskale nuk është një term i ri në diskursin politik dhe ekonomik të Shqipërisë. I pari që ka hedhur idenë e faljes të gjitha detyrimeve dhe formalizimin e ekonomisë, ose thënë më thjesht, nisjen nga viti 0, ka qenë presidenti Recep Mejdani në vitin 1999. Edhe pse i këmbguli në të nisëm, ajo nuk u mor parasysh nga qeveria e kohës, por kishte zëra të fuqishëm pro saj. Një prej tyre, Shkëlqim Cani, në atë kohë, guvernatori Bankës së Shqipërisë, i cili e mbështeti atë ide. Presidenti ka hedhur idenë e cila duhet të zbërthyer nga Ministria e Financave dhe jo nga Banka e Shqipërisë. Por si specialist unë për krah këtë ide, duke nënkuptuar amnistin fiskale siç është. Sipas meje nga debatet që janë bërë, ajo është keq interpretuar. Në të duhet theksuar se në çfarë date do të fillojë, çfarë periudhe kohore do të përfshijë të tjera. Gjithashtu mund të ketë një interpretim se do të falen paratë e fituara nga veprimtaritë kriminale, por këtu mund të saktësohet se përjashtohen fitimet nga pastrimi parave, droga e të tjera. Pra nuk është e thënë që një amnisti nuk kupton me do e mos që të gjitha, varet se çfarë dëshiron shteti që të falë. Sipas mendimit tim, në amnistin fiskale dominon ana pozitive, ndërkohë kërkohet edhe marrja e njësër masave për të zbatuar, si forcimi i rendit, lufta kundër korrupsionit dhe kontrabandës, ulja e taksave doganore. Pra bëhet fjalë për forcimin e shtetit, për zbutjen e disa shpenzimeve. Por kishte edhe zëra që ishin kundër, jo vetëm kësaj amnistie, por çfarë do amnistie që mund të bëjë në Shqipëri. Unë do të isha kundër çdo amnistie fiskale që mund të propozojë në Shqipëri, pavarësisht ngjyrave me të cilat ajo mund të paraqitet si alternativë për të thithur kapitalet financiare të fjetura brenda dhe jashtë vendit. Shqipëria nuk ka institucione financiare, bankare tatimore për të kontrolluar dhe evituar që amnistia fiskale të mos kthehet në një parajs të pastrimit të parave të kontrabandistëve, trafikantëve, krimit organizuar. Shqipëria ka institucionin e hetimit, prokurorin, mjaft të dobët dhe pa eksperiencën në hetimin e krimit ekonomik, pastrimin e parave dhe veprave të tjera penale që lidhen me fushën e financave dhe paran. Dhe duket se SPAO, i cili në atë kohë kur kishte bërë këtë deklarat, ishte në opozit, me ardhjen në pushtet të Partisë Demokratike do duhej të ndryshonte mendim. Në vitin 2011, Sali Berisha propozoi amnistin fiskale. Janë të amnistur të gjitha bizneset e paregjistruara, biznesi i vogël i paregjistruar i cili regjistrohet dhe paguan tarifën 3%. Falen sigurimet shoqërore për të punësuarit dhe vetë punësuarit, gjobat e vendosura para datës 31 dhjetor 2010. Ftoj opozitën dhe njëherë të votoj këtë ligj si një dëshmi e vullnetit për të shfrytzuar pushtetin që ka në interesin më të mirë të vendit. Dhe Edmond Spau, 9 vite pasi e kundërshtoi amnistin, e mbrojti me forca të nga pozita e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë. Mos e ktheni në ligj fushate, sepse as ata nuk e duan ligj fushate. Lloria nuk flet për seancat dëgjimore, por flet për procedurat e shqyrtimit të projektligjeve në Kuvendin e Shqipërisë. Por në atë kohë ishte Partia Socialiste në opozit, ajo që e kundërshtoi këtë amnisti. Kjo qeveri nuk mund ta përdorë amnistin apo faljen si një mjet pagese në këmbim të votave. Kreu i Partisë Socialiste, kryetari i kësaj partie, zoti Edi Rama, ka urdhëruar që të
votimin kundër amnistisë, sepse këte ja diktoj kupola që ai udhëheq. Por pavarësisht kundërshtisë së opozitës dhe mungesës së numrave, qeveria kishte marrë masat dhe amnistin fiskale, e cila për të miratuar kërkonte 84 vota, e shndroi në një ligj falje, për të cilin mjaftonte shumica e thjeshtë. Dhe një ditë pas votimit, Ridvan Bode, ministri i kohës së financave, me mburje deklaronte se ligji kishte marrë të gjitha masat që kjo amnisti të ishte e suksesshme. Ligji ka ofron gjithë garancitë e nevojshme që të jetë i suksesshëm dhe qytetarët kenë të gjitha përfitimet, të sigurojnë përfitimet e tyre pa asnjë lloj pasojë juridike të mëvonshme. Por me kalimin e muajve, Ridvan Bode do duhet të pranonte se amnistia kishte dështuar, por për fajin e opozitës. Mendoj që amnistia nisur nga situata në cilën u zhvillua nga mungesa e një konsensusi politik dhe një debatit fort politik dhe nga kundërshtit të shprehura të opozitës lidhur me këtë nismë, nuk arriti maksimalisht objektivin. Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, i cili në atë kohë përgatitej për zgjedhjet vendore, të cilat do të hyjnë në histori për mënyrën se si shkuan, kishte një tjetër argument për dështimin e amnistisë. Amnistia fiskale dështoi sepse nuk u bë për biznesin shqiptar. Amnistia fiskale u bë për bizneset e pushtetit, vetëm programi ynë garanton sipërmarrjen. E si për ironi, edhe Edi Rama, ashtu si Edmond Spao, eksaktësisht 9 vite pasi e kundërshtoi atë, tashmë do duhet ta mbrojë me forcë dhe të plotësoj të njëjtat kërkesa që ai vet ka artikuluar kur ishte në opozitë. Pas kritikave të Komisionit të Venecias, qeveria ka bërë ndryshime në ligjin e ri të pronave. Nga kuvendi, kryeministri Edi Rama deklaroi se do të legalizohet çdo shtëpi në fshat, ndërsa për ndërtimet në zonat urbane nuk do të ketë asnjë legalizim që nuk është në përputhje me ligjin. Demokratët e cilësojnë antikushtetues ligjin e kalimit të pronësisë dhe që i jep Ramës fuqinë e një gjykate. Me ndryshimet e reja në ligjin e pronave, qeveria kërkon t'i jap zgjidhje problemit të qytetarëve që kanë objekte të palegalizuara në fshat. Nga foltorja e parlamentit, kryeministri Edi Rama tha se në zonat urbane nuk do të bëhet më asnjë legalizim, që nuk është në përputhje me ligjin, por do t'jepet prioritet shtëpive të ndërtuara në fshat, që do të legalizohen. Asnjë legalizim nuk bëjmë ne në zonat urbane, asnjë, që shkel ligjin, sepse nuk mund të bëjmë pronar njerëz cilët pastaj nesër dalin edhe thonë më shpronsoti mua me që do bësh rrugën. Kjo nuk ka për të ndodhur. Më shpronsoti mua me që do bësh shkollën, më shpronsoti mua me që do bësh spitalin, më shpronsoti mua sepse unë kam qenë më i fortë edhe ama ne do legalizojmë do shtëpi banimi në fshat. Ligji i ri kaloi dhe me disa amendamente të paraqitura nga kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla. Dashur motra e vëllezër shqiptar kudo që jeni e që keni 30 vjet që mbani në duar AMTP-t, prej nesër t'i gëzoni certifikatat e pronësisë, jeni 220.000 familje në gjithë. Prej 30 vitesh keni shtëpitë e ndërtuara para viteve 90. Por që nuk kishit asnjë cop letër, nuk keni asnjë cop letër për arsyet që dihen edhe për shkak të problematike që lidhen me sistemin e vjetër, t'i gëzoni edhe shtëpitë dhe oborret që kush ka ndërtuar shtëpi me leje të organeve vendore në trull shtetëror, t'i gëzojnë shtëpitë e tyre certifikatën që do të marrin secili që ka tokën për dorim, prej sot është pronari i tokës. Të gjithë banorët që u ka humbur ndërtues, u legalizohet apartamenti që kanë dhe marrin certifikatën e pronësisë. Prej sot, kush nuk hyn proces legalizimi, nuk do të hidhet më në rrugë, por padyshim do trajtohet përmes gjithë politikave të mundshme sociale. Por demokratët e cilësojnë antikushtetues ligjin për kalimin e pronësisë. Ish-deputetja Jurita Tabaku thotë se ky ligj i jep fuqi kryeministrit Edi Rama dhe vartësve të tij të kenë autoritetin e një gjykate. Ky ligj së fundmi i jep fuqi Ramës e vartësve të tij të kenë autoritetin e një gjykate, duke vendosur për kufijtë e pronës në rast konflikti, të drejtë që deri më sot e kanë vetëm gjykatat në Republikën e Shqipërisë, që bien ndesh me kodin e procedurës civile, duke marrë fuqi e kompetenca ekstraligjore. Qeveria ndryshoi projektligjin për procedurat kalimtare të pronësisë pas kritikave të Venecias, se projektligji i hartuar në vitin 2018 ishte i paqartë dhe cënonte të drejtën e pronësisë. Sipas qeverisë, ligji i riformuluar vjen si një përshtatje të gjitha ligjeve të mëparshme,
duke përfshirë në të edhe kompensimin për ish-pronarët, që së bashku me ekspertët e Venecias kontestuan fort draftin fillestar të 2018-s, që përjashtonte këtë mundësi. Biznesi përshëndet nismën e qeverisë për amnistin fiskale. Në rubrikën Opinion në News24, presidenti i Business Albania, zoti Luan Bregasi, kërkoi që paratë e legalizuara të përdoren në ekonomi. Bizneset e mirëpresin nismën e qeverisë për një amnisti të plot fiskale. Presidenti i Business Albania Luan Bregasi thotë se deklarimi i aseteve që kanë vite që qëndrojnë të fshehura do të japin oksigjen ekonomisë së vendit duke u investuar. Pjesa dërmuese e biznesit e mirëpret këtë iniciativë. Ne nuk duam të bëjmë një amnisti fiskale për të rritur dremitjen e parave nëpër banka, për ta shtuar dremitjen më shumë ose sasinë e parave që flenë në bankat e Shqipërisë më shumë. Përkundrazi, ne duhet të mendojmë, dhe qeveria duhet të mendojë, sigurisht së bashku edhe me biznesin, se cilët janë sektorët më të rëndësishëm që mund të investojnë këto lekë, këto para që vinë, ose këto kapitale të fjetura që do të riaktivizohen në ekonominë shqiptare. Legalizimi i parave të padeklaruara si nga individët ashtu dhe nga bizneset do të kryhet nëpërmjet një takse, e cila sipas Luan Bregasi duhet të jetë 3%. Pritshmëritë janë 2 deri në 3% do të ishte shumë mirë. Sepse një interes më i ulët fton më shumë qytetarë dhe biznese për të deklaruar pasuritë e tyre. Amnistia fiskale duhet të votohet me 84 vota në parlament, ndaj biznesi i bën apel politikës që të ketë konsensusin për një ligj kaq të rëndësishëm. Unë i bëj thirrje të gjithë aktorëve politik të japin konsensus të projekti shumë të rëndësishëm për ekonominë shqiptare. Sikundër do të shtoja që kësaj pakete mund të shtohet dhe amnistia për disa gjoba kanë vënë në mënyrë të padrejta për biznesin, cilat mbajnë peng, domethënë, edhe marrëdhëniet e kompanive private me institucionet doganore dhe tatimore. Kjo është hera e parë që Shqipëria synon të zbatojë një amnisti të plot fiskale. Në vitin 2011, qeveria e Sali Berishës tentoi një amnisti të përgjithshme, por ligji përfundoi në amnisti fiskale, pasi opozita atëhershme nuk i dha votat e nevojshme për të ndryshuar kodin penal. Në Unazën e Re parashikohet prishja gjatë ditës së sotme 30 objekteve për rehabilitimin e këtij aksi rrugor. Ish deputeti demokrat Klevis Balliu, i shoqëruar nga banorët të cilët nuk bën rezistencë, deklaroi se kjo prishje është një krim shtetëror për ndërtimin e kullave, ndaj ai konfirmoi në emër të Partisë Demokratike se do t'i qëndrojë kontratës me banorët për dëmshpërblimin e tyre. Rreth 300 forca policie, FNSH, Shqiponja dhe Bashkiak kanë zbarkuar mëngjesin e të njëjtës në Unazën e Re në zonën e Astirit, ku IKMT ka nisur prishjen e objekteve që preken nga zgjerimi i Unazës, loti i dytë. Gjatë aksionit të IKMT-s nuk kanë munguar tensionet mes policisë dhe banorëve të prekur, por pa të lënduar apo dhunë fizike. Në total janë rreth 30 objekte, 1, 2 dhe 3 katëshe, që preken nga zgjerimi i Unazës. Në listën e objekteve është edhe një ndërtesë 5 katëshe. Banorët u shprehen se janë njoftuar vetëm verbalisht për shëmbjet, ndërsa shkresa i IKMT-s u ka ardhur ditën e sotme bashkëshoqëruar me një gjop 5 milion lek dhe për më tepër e firmosur nga IKMT në 31 dhjetor 2018, plot një vit e 2 muaj më parë, çka pamundson të drejtën e ankimimit në gjykat. Mu nuk mbjen një dokument për të shkuar në gjykat, kur për të mbyllë një kontratë ujë dhe dritash të kërkojnë 10 dokumente. Ai kemi me të në kokë o qytetar. Ai është shef çabot këtu të ne. Gjithë e keni në kokë. Gjithë pa përjashtim. Ish deputeti i PD-s Klevis Balliu akuzoi qeverinë se po u vjedh pronën banorëve, duke premtuar se partia e tij do të përmbush kontratën e lidhur me familjet e Unazës së Re sapo të vinë në pushtet. Asnjë gërm, asnjë presje nuk i hiqet kontratës Partisë Demokratike me banorët e Unazës së Re. Ato do të pagohen cent për cent me çmimin e tregut dhe të gjithë përgjegjësit që i kanë bërë këtë krim, këtë genocid, këtyre qytetarëve do të bajnë përgjegjësi dhe do të përballen me drejtësinë. Ndërkohë banorët e irrituar paralajmëruan në distancë kryeministrin Rama, duke i kujtuar këtij të fundit kanunin. Ti nuk do jesh kryeministër gjithmonë. Ty kena për të njek hije mbrapa, e ke personale, ligji është shkel. Personalisht nuk më del shpirti po se pash Edi Ramën para drejtësisë, ose
kanunin e di mirë, Për t'i hapur rrugë shëmbjeve, policia mbajti të bllokuar për disa orë qarkullimin e automjeteve në këtë pjesë të Unazës së Madhe, duke lënë të lirë lëvizjen e këmbësorëve, ndryshe nga sa ka vepruar në raste të ngjashme. Por se bllokimi i Unazës dhe devijimi i automjeteve në rrugët sekondare ka krijuar rradhë kilometrike dhe orë të gjata në trafik. Punonjësit e rafinerisë të naftës në Ballsh kanë protestuar këtë të njëjtën në mjediset para uzinës duke kërkuar rifillimin e punës. Naftëtarët shprehen se nuk do t'i ndalin protestat e tyre deri në një zgjidhje përfundimtare se çfarë të bëhet me punën e tyre në uzinë. Pas grevës së urisë dhe kalimit të 3 pagave, si kundër ishte pretenduar, punonjësit e rafinerisë së naftës në Ballsh janë mbledhur sërish në një protest pranë në dyerve të kësaj uzine. Ata kërkojnë rifillimin e punës në uzinën e përpunimit të thellë të naftës, e ndërkaq që kanë deklaruar se protestat do t'i përshkallëzojnë derisa palët të gjejnë një zgjidhje. U vendosën 2 kushte që nga ana jonë ishin pothuajse të panegocueshme. Pra, e para shlyera detyrim nga kompania e cila operoi në muajt e fundit në rafinerin tonë, dhe e dyta ishte të saksoj kompania tani bashkë me palën tjetër në cilën kërkon furnizim me lëndë parë, qëllimin e saj. Objektivi jonë është që ne të rifilloj puna në rafineri. Edhe pse deklarojnë që janë të bashkuar në këtë nisëm të tyre, punonjësit kanë krijuar tashmë edhe një sindikat të re, e cila pritet të formalizohet gjatë ditëve në vijim. Artisti Greg Rama sjell për publikun instalacionin e ekspozitës Ex Nihilo në galerinë e Fakultetit të Arteve të Bukura. Ekspozita trajton abstraktin e përditshmërisë tonë dhe kuptimin e jetës. Pas 2 vitesh, artisti Greg Rama rikthehet për publikun me ekspozitën Ex Nihilo në galerinë e Fakultetit të Arteve të Bukura. Ekspozita e veçantë sjell për publikun prekjen e tij artistike bashkëkohore, ku frymëzimi dhe ideja për një instalacion vjen nga abstrakti i asgjës, pasi nga latinishtja Ex Nihilo do të thotë nga asgjëja. Instalacioni është konceptuar me vetëm 2 element, një fije bari dhe një bulë zuj, ku trajtojnë në thelb gjëra që duken të thjeshta, por që ruajnë një rëndësi të veçantë. Fija e barit simbolizon jetën dhe energjinë, ndërsa bulsa e ujit qëndron mbi të si simboli i pastërtisë shpirtërore. Instalacioni për artistin vjen si një prekje e përditshmërisë sonë, ku harrojmë të shijojmë gjërat e thjeshta, por që kanë një rëndësi të madhe në jetën tonë. Mënyra e perceptimit të tij ka ardhur si ndikim i marrëdhënieve me prindrit artist, por nuk përjashtohet as ngjarja tragjike e tërmetit të 26 nëntorit. Ekspozita e Greg Ramës u ndoq nga shumë ardashës, ndër të cilët edhe kryeministri Edi Rama, i cili admiroi punën e të birit së bashku me bashkëshorten e tij. Ekspozita Ex Nihilo do të qëndrojë hapur për publikun deri në datën 15 mars në galerinë e Fakultetit të Arteve të Bukura. Optika Luani hap filialin e ri në 3 në kryeqytet në një larmishmëri të syzeve të diellit dhe optike të gjitha markave, brendeve botërore. Në Optika Luani ofrojnë vizita mjekësore ndërkohë nga mjek të huaj me teknologjinë më të fundit, cilësi kjo fal një stafi profesionistësh dhe me çmime konkurruese në treg. Fal sukseseve të arritura dhe besimit të klienti, Optika Luani hap filialin e ri të 3 në kryeqytet, me një sipërfaqe rreth 90 metër katror. Në Optika Luani do të gjeni një larmishmëri të syzeve të diellit dhe optike të gjitha markave dhe brendeve botërore, me një cilësi maksimale që vijnë ekskluzivisht për klientët. Opticieni dhe administratori Optika Luani, Luan Sefa, tregon se si lindi ideja investimit në fushën e optikës. Ideja e investimit lindi si kërkesë e madhe të klientëve për një shërbim profesional në fushën e optikës. Përvoja ime në këtë fushë është disa vjeçare, mbi 8 vjet në Shqipëri edhe disa vite në Athinë, ku atje jam diplomuar në fushën e optikës. Por sa i rëndësishëm është prania e një opticieni në dyqanet e optikës. Shumë njerëz se kuptojnë fjalën opticien. Fjala opticien i përmbush që të gjitha kriteret në fushën e optikës.
Pra, opticienti është kompetent në optikë. Opticienti është ai që përcakton skeletin tek klienti, indeksin e hollimit të xhamave, llojin e filtrit të xhamat optik, llojin e syzes me një shikim, bifokale, progresive, pra opticienti është kompetent në këtë fushë. Në Optika Luani ofrohen vizita mjekësore nga oftalmolog të huaj me teknologjinë më të fundit, cilësi fal një stafi profesionistësh dhe me çmime konkurruese në treg. Mendoj se kam një nga laboratorët më të mirë në vend që ju ofrojmë klientit një shërbim profesional dhe unik. Ne kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Por për të qëndruar të informuar shikues të nderuar, ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet e gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Gjithashtu, transmetimet e News24 ju mund t'i ndiqni dhe mund t'i dëgjoni nëpërmjet valve të radios News24. Me kolegun Edvin Peçi do të vazhdoni më tej ndërsa bashkë ndahemi këtu. Shikim të këndshëm vazhdim. Natën e mirë.